Brëmina së shtunës është zhvilluar ndeshja e tretë e finaleve e vlefshme për kampionatin kombëtar të basketbollit për meshkuj midis Teuta Basket dhe Goga Basket. Kristi Gorea, kapiteni i Teuta Basket, ekipit përfaqësues të qytetarisë tursake, në një komunikim telefonik për Adrianet shpreh se ishte një takim i luftuar deri në fund nga dëmtet e detit, të cilët ishin 8 pikë dizavantazh në periudhën e katërt dhe e kthyen rezultatin në 3 minutat e fundit, duke fituar ndeshjen e tretë të finaleve të kampionatit kombëtar të basketbollit për meshkuj me gjithë padrejtësitë e arbitrimit. Neshë është e luftuame deri në fund, ishim 8 pikë disavantazh periudhën e katërt dhe kthyem 3 minutën e fundit. Kapiteni Gorea shprehet optimist për fitoren e titullit kampion, duke thënë se ndeshja që do të luhet të mërkurën në pallatin e sportit Ramazan Njala do të karakterizohet nga shpirti luftarak me dëshirën që kupa e kampionatit të ngrihet në Durrës. Jemi një afër, po duhet të luftojmë neshën e fundit, domethënë që ta ngrim kupën Durrës, mos na çon neshja të pestë.